Mirëmbrëma miq të Anërit Eq. Sonte un kam sërish një narrativ të një historie të përgjakshme, të një lufte fantastike për sa i përket numrave, të një kasapane në historinë botërore, sidomos në historinë e luftës parë botërore. Është një nga luftrat jo vetëm më të përgjakshme, po dhe më të pa arsyshme, më të pa nevojshme, me rezultat, sidomos nga sulmuesit, jo vetëm negativ, po dhe alogjikshëm, në mungesë të plot të një strategjie, koncepti ushtarak, po njëkohësisht edhe përfitimi politik, strategjik, territorial, jo vetëm në kohën kur bëhesh, por në përgjithësi, në strategjinë e madhe, në cilët luftat me drejtsinë dhe pa drejtsinë e tyre realizohen. E gjithë bota e kishte mendjen në luftën e parë botërore, pikërisht në terrenin evropian, dhe kësaj lufte nuk i jepte shumë rëndësi, megjithëse ishte në atë kohë më e përgjakshmja. Unë po flas për vitet 1914, 1915 dhe kam fjalën për pikërisht luftën, betejën e madhe të Dardaneleve, betejën e madhe të Gallipolit, ose siç i thonë turqit Çanakkales. Në të vërtetë, me datën 18 mars, një grup i përfaqësisë Republikës Turke e përkujtoi këtë pikërisht në atë si lapidar i ngritur për përnderim të Hasanit Zapashës, i cili në të vërtetë është një nga valijtë ose komandantët e sigurisht ushtrive pushtuese turke në territorin shqiptar, por i cili luftoi trimërisht për ta mbrojtur Shkodrën nga rreziku më i madh i asaj kohe, që ishte rreziku serbo-malazez. Çfarë lidhje kemi ne me 18 marsin e turqëve, ose ditën sulmit detar që u bë në Çanakkale, ose po themi në Gallipoli, ujdhësen e famshme, fantastike të bukur, por edhe me rrët 250.000 të vdekur në 1915. Çfarë lidhje kemi ne? Ne kemi një lidhje e cila na bën shpesher të kuptojmë se kush ishte gjendja e asaj kohe, ndërkohë që Shqipëria ishte sulmuar, e coptuar, që rrezikohesh jo vetëm nga lufta e parë botërore, por rrezikohesh nga interesat e fqinjve në Gallipoli, në Çanakkale, si pas të dhënave që nuk janë shumë të besueshme, vdisnin 25.000 shqiptarë. Sigurisht që nuk i besoj, sepse duhet të jenë të dhënat të sakta që ti besosh, por është e vërtetë që në divizionin 19 ose në atë që e drejtonte, në atë njësi ushtarake cilën e drejtonte njeriu që më vonë do të bëhesh baba i Turqisë ose Qemal Atatürk-u, ishin edhe forcat shqiptare. Kishte shqiptarë kryesisht nga Kosova, po kishte shqiptarë edhe nga disa treva të Shqipërisë. Turqit e sotëm e konsiderojnë si një kontribut të shqiptarëve në sajtë miqësisë edhe ndjenjave të mëdhaja që shqiptarët kishin për, po themi, perandorinë, po themi edhe për Turqinë. Nuk është e vërtetë kaq shumë. Sigurisht që kishte shqiptarë të cilët nuk e vinte mirë që territori i tyre të ndahesh, të coptohesh. Mendonin se mund kishin jetuar më mirë nën perandorinë osmane, e cila ishte shkërmoqur tamam. Por ne duhet të shfrytëzojmë dhe duhet të lexojmë mirë se kush ishte projekti i asaj kohe dhe koha në të vërtetë. Në fakt, Turqia ishte rreshtuar për krah Gjermanisë dhe Austro-Hungarisë. Miqtë e Anërit Eq, shumë shqiptarë të Gjakovës dhe të Kosovës nuk shkuan aty se do të ndihmonin turqit.
po shkuan aty sepse ju bë thirrje pikërisht nga perandoria austro-hungareze dhe sidomos nga Kaiseri i Gjermanisë. Shqiptarët ishin në atë kohë të dashuruar me Gjermaninë, sidomos me Austro-Hungarinë, cila në anën e saj duke luftuar me serbët kishte treguar shqiptarëve që jo vetëm është pro tyre, por njëkohësisht është kundra një politike e cila donte që të shkatronte pikërisht territorin shqiptar dhe popullsinë shqiptare. Pra një pjesë e mirë e shqiptarëve, sidomos nga Gjakova, nuk shkuan aty të ndihmonin thjesht turqinë, po shkuan, u organizuan, u grupuan dhe u përgjigjen thirrjes, jo vetëm të Austro-Hungarisë, e cila ishte forca e cila mbronte territoret shqiptare. Praktikisht i ka krijuar territoret shqiptare dhe Gjermanisë, e cila ishte forca e madhe ushtarake, po njëkohësisht edhe qytet ruse që bënte normalisht luftën, drejtonte luftën, armatoste dhe Turqinë. Në këtë moment duhet interpretuar historia në të vërtetën e saj dhe jo me ditirampet edhe pathoset nostalgjizmit balkanik që nuk e kanë vetëm turqit, po e kemi edhe ne, kanë serbët, e kanë maqedonësit, e kemi gjithë. Por historia nuk është pathos nostalgjik. Nuk mund të thuash që shqiptarët dhanë jetën për Abdulhamitin, për më vonë atë që e zëvendësoi dhe dhanë jetën për Turqinë. Nuk është e vërtetë. Kishte shumë prej tyre të cilët pikërisht do shkonin të luftonin, pastaj ishte e ditur që shqiptarët ishin shumë prej kohës, prej 200 vjetësh që ishin bashkëpozuk Shërbenin në Ushtri, por një pjesë e madhe e shqiptarëve dhe pjesa më e rëndësishme e shqiptarëve ndihmuan, dolën në krah, u bashkuan me Austro-Hungarinë dhe Gjermaninë, jo kaq shumë me Turqinë. Dhe kjo është për t'u nënvizuar e për t'u theksuar. Kemi të bëjmë me luftën e parë botërore. Dhe më vonë do të jap sqarimet se sa e pa drejt edhe kundra shtetit turk, po edhe kundra përgjithësisht strategjive botënore ishte kjo luftë. Ç'ndodhi në rajon? Si lind lufta? Si zhvillohet një betejë, një luftë e tillë gjaksore e parësyshme fare, sidomos nga bashkimi i Britanisë madhe, Francës edhe Rusisë, të cilat patjetër donin, kërkonin, po thuaj eliminimin, jo vetëm perandorisë, rrëzimin e saj, e cila ishte po thuaj rrëzuar, po dhe shtetit turk që po linte, atë shtet i cili tashmë nuk ishte thjesht një perandori, po ishte një nacionalizëm. Mos harrojmë se po vinin gjon turqit, dhe ata nuk ishin, me të vërtet ishin turqit e ri, por ishin nacionalist, jo vetëm nacionalist, por dhe trim, do mbronin vendin e tyre. Britania, me veprimet e saj, dhe Franca kishin bërë të mundur që të lirohet Kreta, Qipro, të lirohet nga perandoria Osmane, perandoria Otomane, pjesa e madhe e po themi, e gjithë lindjes mesme, Siria, Palestina, Cisjordania, Jordania vetë, Arabia Saudite, Kuwaiti, imagino Italia që nuk ishte një forcë e madhe ushtarake, bile si shte forcë ushtarake fare, i merte perandorisë turke, ka që dobët ishte sa i merte një teritor fantastik të Libisë edhe të nëton të nërhyë dhe në Marok. Anglezët i kishin marë Egyptin, edhe Egyptin e Ali Pashajt, dinastisë shqiptare. Ishte vu protektoriati në për shumë ishuj. Një farë mënyre ishte rrëthuar e gjithë perandoria. Në anën tjetër ishin armenët. Ishte pra një dorëzim. Balkani kishte kry punë, në më thanë, bulgarët kishin marë pjesën e tyre, serbët pjesën e tyre, grekët po ashtu. Bëhet alianca e madhe midis Anglisë, Francës edhe Rusisë. Pse kjo alianca e madhe? Sepse kemi gryhën e Dardaneleve. Rusët e kishin keq punën me turqit. Perëndimin atë kohë e shikon të turqinë si diçka të prapa mbetër, e shikonin akoma me prallat e tyre që janë Gjon Turqe dhe Abdyl. I shikonin si të papregatitur, si primitiv, në të vërtet nuk ishin të dhëna të mira. Vetë perandoria tashmë që vetëm fuqi detare, super fuqi detare si Britania, nuk ishte të dhëna të sakta se çfarë
luante në qendrën e perandorisë. Me të vërtetë që po binte perandoria, po rritej shteti turk, po rritej ndjenja fantastike e nacionalizmit i cila prodhoi Atatürk, prodhoi shtetin e madh turk. I dinin krejtësisht pas zot, bashap edhe hartat nuk i kishin si kishin me updatet e duhura, nuk i kishin përditësu dhe menduan që kjo është një nga mrekullit e gabimeve, sidomos të njëriut fantastik në luftën e dytë botërore, po humbës në luftën e parë botërore, ose kreu e admiral britanik që ishte Winston Churchill. Ata donin të lironin me krahët e Rusisë përballë turkut dhe menduan që me fuqinë e madhe detare do t'i trimnin, do t'i shkatronin vetëm me paraqitjen e topave dhe grykave të mëdha të zjarrit me anijet e tyre turqin. Nuk kuptonin se turqit tani po mbronin vendin e tyre, atë dheun e tyre. Kujtonin se janë ashtu siç interpretonin nëpër gazetat e tyre, sigurisht në mënyrë të padrejtë, si njerëz primitiv që as din të luftojnë edhe as nuk kanë moral për të luftuar. Në vërtet ju dele kundërta. Jo vetëm që dinin të luftonin, ishin trima, por dhe kishin edhe moral. Dinin se për çfarë luftonin. Dhe kjo është edhe e famshmja betejë, luftë 10 mujore e Gallipolit. Dardanelët duheshin marrë, Stamolli duhesh kërcnu. Ata pretendonin që duke e kërcnu do dorëzohesh i gjithë Stambolli, do binte gjithë perandoria dhe pastaj ishte shumë e kollajtë me veprimet e. U bashkuan me francezët për disa interesa të kanalit Suezit bashkë me anglezët dhe kështu do t'i hapesh rrugën në përgjithësi, jo vetëm rënjes së perandorisë, por edhe ndarjes së copave të saj midis këtyre fuqive, të cilat pastaj do të bënin sipas tyre gjithmonë edhe ligjin për një shtet të ri, formë të re, kolonializim të ri dhe të tjera gjëra. Si puna këtyre që po flas tash. I kishin bërë llogarit totalisht gabim. E sidomos admiralati i cili ishte e vetmja logjistike e madhe e Britanisë në atë kohë, po themi për atë kohë moderne, e kujtonte se është një parakalim i vetëm edhe do të binte edhe ai shteti i cili kishte mbetur në fuqi. Në krahun tjetër ishin gjermanët, austriakët dhe turqit. E gjithë rezistenca dhe e gjithë fortifikimi dhe gjithë lufta u bazua në një nga generalet fantastik gjerman që është von Sanders. Aty u përpara generali Hamilton, i cili kishte luftuar britanik, i cili kishte luftuar në Indi pa pasur koncepte fare se si luftohet në Evropë. Por von Sanders ishte një general karriere gjerman, i cili kishte kohë që vepronte në Turqi. Gjermanët ishin miqë të Turqisë. Kanë qenë gjithmonë miqë historikisht të Turqisë. Por kësa radhe ishin shumë të egërsuar dhe austriakët. Ata vërtet kanë humbur luftën, por ndihmën e tyre kanë dhënë në mënyrë të shkëlqyer. Po stërvitin trupat, armatimi nuk ishte kaq shumë primitiv, sepse ju kishin dhënë dhe topa 3 dhe pushë 3, mitraloza 3, dhe fortifikimi ishte bërë jashtëzakonisht i mirë, sidomos në grykën e Dardaneleve. Një nga gafat dhe padrejtësitë e mëdha të britanikëve ishte se turqit, perandoria, kishte porositur dy anije të mëdha, duke ndjerë rrezikun e luftës botërore, në kantieret e Anglisë. Chnoll, admiralati në mënyrë inkonsciente, të pandërgjeshme dhe absolutisht pandershme, ju thotë, punë e madhe fort se i keni porositur, ato nuk janë më të tujat, aq më mirë që nuk keni as armë. Mi po që kishtë ndodhur për këto dy anije? Kuptohet se kryzorët ishin shumë të shtrejt. Kishtë ndodhur që si sultani, si shteti turk, kishtë bërë thirje popullësisë, sidomos asaj të varfër, të paguante për këto dy anije. Nuk ishte arka e perandorisë më lira, dhe njerëzit, sidomos fukaret,
kishin nxjerr unaza, vat, i gjithë populli patriot kishin nxjerr lek për të prodhuar këto dy anije. Admirali Jati, me në krye kuptohet Winston Churchill, një nga ekselencat e mëdha të luftës dytë botërore, por i humbur i luftës parë botërore, ja sekuestrojnë me njëherë, nuk janë më tujet. Kjo jo vetëm që i egërsoj publikun, por bërë një figurë jashtë zakonisht keqe në raportet dhe me misin Gjermano-Turke. Me njëherë Gjermanët vendosin të i falin Turqisë një kryqëzor dhe një anije transishme e cila ka ardhur edhe në Shqipëri për trupat Gjermane në kohën e internacionalit, Breslau. Pra, dy anije ju morën britanikët, po ju falim ne dy anije. Imaginojnë dhe si se kush ishte gjendja psikologjike, luftarake, strategjike, e një popull që kishte nxjerrë miliona dhe i sekuestruar dhe tashi do sulmohet. Kemi të bëjmë këtu me një nga përllogaritjet më të dobta. Fillon ajo që konsiderohet kalim, trëmbje e turqve, turqve primitiv edhe që do ikin si si kecat në mal nga Afrika e para kalimit në për Dardanele të flotës perandorisë deri atëherë më të fuqishme të botës, po që realisht nuk ishte më e fuqishme e botës. Gjermanët dhe turqit zbakut edhe me austriakët, sidomos në atë që konsiderohet strategji lufte, i kishin marrë masat. I kishin marrë masat jo vetëm për mobilizimin, por dhe për fortifikimin dhe pikat nyje të kalimit pikrisht kësaj po themi demonstrimi forcë detare navale të perandorisë Francës po dhe Rusisë. Rusia jo ka shumë, po sidomos perandoria britanike dhe ajo franceze. Dhe çfarë kishin bërë? Pikrisht në ngushticën e Dardaneleve në atë ujdhesën e Gallipolit kishin minuar vendin. Kishin vendosur dhe anije që ishin me mina. Me një strategji fantastike të ndihmuar edhe për gjermanëve edhe austriakëve. I kishin pajisur edhe me disa topa të artilerisë detare, sigurisht gjermane, një prodhim i të shkëlqyeshëm, të cilët jo vetëm që kishin larghedhje, por edhe shënjestër moderne për sa i përket qitjes nga toka në det. Nuk studiohet mirë historia, nuk përditësohen hartat, edhe fillon ajo, me 18 fillon. Që nodhi? Nodhi që jo vetëm zjarri i artilerisë mbrojt se ishte fantastik, por anë mina. Në fillim u shkatruan edhe pësuan humbje të jashtëzakonshme në ushtarë, imagino në sulmin e parë vdiqin 600 ushtarë, se unë bytën anijet. Por nuk ishte ky problemi, në atë kohë ka qenë problemi madhë një anije, vlente shumë, se sa 600 ushtarë, se kishin problem vdekin e 600 ushtarëve, ishte akoma një luftë mesjetare, dhe si Tomas Gallipoli e zbosi luftë mesjetare. Dhe kush e ka bërë, dhe kush e ka ngritur si strategji këtë, një vend modern si Britania. Gjermanët e dinin, në fakt, që do trajtohesh me këtë neglizhencë, dhe normalisht ishte fitore e tyre. Ishte një fitore fantastike e përllogaritjeve të generalve, fantastik, gjerman, por që po komandonin trupa fantastike, trime, dhe normalisht, që luftonin për atëdheun e tyre që ishin trupat turke. Këtu shfaqet dhe talenti, trimëria e jashtëzakonshme e një prej burrave të shtetit, për mos me thanë më i madhi, që është Kemal Atatürk. Ishte kolonel, në atë kohë një 34 vjeç. Sigurisht që nuk ishte një mbretëror i bindur përkundrazi, më vonë do ta shohim që është kundra, është një laik i plot, por një trim i jashtëzakonshëm. Komandonte divizionin e 19 që kishte edhe në përbërje, edhe trupa nga vendet të ndryshme, nuk ishte vetëm shqiptar. Është interesant një fakt që Britania dhe Franca i bën thirrje Greqisë që t'i bashkoheshin, siç i bën thirrje Australisë, siç i bën thirrje Zelandës së Re, kanë vdekur australianë dhe zelandezë me mira në Gallipoli,
po ashtu dhe indianëve, ju bën thirrje dhe grekëve. Grekët ishin armiq të përjetshëm të turqëve dhe nuk u përgjigjen. Kjo është një nga leksionet më të mëdha që i jep historia. Shumë e quajnë si një qëndrim frikacakësh, shumë e konsiderojnë një qëndrim, po themi, përllogaritur. Por, në fakt, Greqia humbi një shansë. Humbi një shansë për të bërë besueshme. Dhe humbi një shansë sepse pikërisht masi mbaroi lufta, pastaj në vitet 1919-20, filloi masakra midis Turqisë dhe Greqisë dhe pikërisht Greqia humbi. Dhe kjo ishte një përllogaritje shumë e dobët. Krahas asaj që konsiderohet një frikaceri, një ike nga përballja midis atij që e konsideron armiq. Armik edhe armik i betuar. Por po e lej këtë dhe po kthehem edhe një herë ke përballja midis dy ushtrive. Turqit kishin mobilizuar, kishin arritur që të mobilizojnë rreth 250.000 njerëz. Po aq kishin edhe forcat e përbashkëta midis Britanisë, Commonwealthit, po themi që aty ishte edhe australian edhe zelandez edhe indian, më pak francez, po të gjithë shkonin rreth ke 300.000 forcat sulmuese. Një nga sulmet detare që u realizua që në fillim, edhe ai përkujtohet edhe nga shteti i sotëm turk, megjithëse duhet përkujtuar sulmi i tokës që është 25 prillit, doli me humbje. Në këtë rast, i famshmi Winston Churchill dëmtohet si figurë, u kuptua qartë që tashmë strategjia e trëmbjes të një shteti dhe një kombi me një paragalim naval ishte një dështim i plot politik, strategjik, po sidomos politik. Dhe më vonë Churchill i jep dorëheqjen, ik nga krehu i admiralitetit. Ishte në fakt njeriu më i fuqishëm, sepse ti ishe ministri, po themi, i ushtrisë, ose anës detare, pa tjetër që ishe gati i barabartë me kryeministrin. Ajo i kishte mbetur Britanisë, ose perandorisë të asaj kohë. Ata e kuptonë që, në fakt, strategjia ishte gabim. Dhe t'ishte akoma më gabim edhe strategjia toksore. Edhe këtu fillon ajo që quhet kasapan. Nuk duhet të zgjatem, por duhet të them që një nga fotografitë më fantastike, të cilën do ta shihni në ekran, e gjetur pikërisht në Gallipoli, në betejën e madhe të Dardanelëve, Çarakala, janë dy pluma të cilët kanë hyrë ke njëri tjetri. Është një kasapan e jashtëzakonshme njerëzore, e pa nevojshme. 500.000 njerëz po grindeshin si në kohën e luftave më shkatëruese me trinçe, me përballje, me bajonet në kohë moderne. Fillon sulmi toksor dhe që në fillim merren vesh që nuk janë hartat e duhura. Dje fjala, zbarkimet bëhen në zonat cilat nuk ishin studiuar, ishin zona që s'kishte çfarë të bëhej, ndërkohë që turqit, neozelandezët e australianët janë shkuan 6 kilometra më anë dhe nuk ishte zonë, nuk ishte çfarë të bëhej ku të ngjiteshe, ndërkohë që turqit kishin zonë lartësit në të gjithë kujdes. Dhe kishin bërë edhe fortifikimet. Bombardimet s'kishin asnjë vlerë më, anijet nuk afroheshin dot kaq të afër. Megjithëse zbarkimi u bë. Aty ka ndodhur fantazit më të mëdha përsa i përket luftimeve. Ishin me të vërtet trima, sidomos janë anzakët, janë historitë e trimërore të australianëve dhe zelandezëve përballë trimave të tjerë që ishin turqit. Ata sot kanë të përbashkët kujtimin e një vdekje masive, e një lufte trimash. Është vërtet që ishte një luftë trimash, por kjo luftë trimash po abuzohej nga generalet ignorantë dhe njëkohësisht pa skrupuj. Po lejonin luftën e trinçeve, luftën gati me bajoneta në kohë moderne. Për çfarë? Aty janë parë heroizma nga më të mëdhajat. Bllokime në bregdet, sulme nga poshtë lart për të marrë,
nga herë ka pas rezistencë të jashtëzakonshme nga turqit, pastaj sidomos divizioni Ataturkut pa u bindë edhe shumë urdhrave nga lart, ka vepruar në mënyrë fantastike për të mbrojtur jo vetëm vendin e vet, po njëkohësisht për të treguar heroizmin, duke pasur edhe humje të mëdha, por shpeshherë duke luftuar me forca shumë më të vogla për të fituar përballë disa sulmuesve që me të vërtetë ishin trima, por që po trajtoheshin jashtëzakonisht keq nga strategjitë pa vlerë, të cilat me të vërtet nuk po jepnin rezultatin e duhur. Dhe kjo punë zgjati shumë. Erdhi një kohë të cilët u desh një armë pushim, sepse ishte edhe verë dhe kufomat ishin kaq shumë ta sa filluan mizat, filloi një gjendje që nuk mund të jetohesh në atë ajër më. U bën një armë pushim midis dy palëve për të varrosur në gropat përbashkët aty ku kishin ardhur predhat ushtarët e tyre. Ishte një kasapan e vërtet njerëzore. E vetë nga fiktore e cila mund konsiderohet, kjo është shumë e çuditshme ta thuash, por jam i detyruar ta them, e britanikëve dhe forcave aleate, ishte tërheqja pa humbje të mëdha. U pa që edhe sulmi nga toka ishte një marrëzi strategjike e cila shkaktoi në të dy anët, vetëm për një periudhë të shkurtër kohe, 200.000 të vdekur. Kush ishte i gjithë raporti që krijoi betejë e Gallipolit, lufta e Gallipolit, duke ardhur si interpretim në kohët moderne? E para, strategjit, përgatitjet dhe raporti politik gabim midis, sidomos, britanikve dhe francezve dhe rusëve mas tyre, të cilët do të ishin përfituesit e çlirimit të një kontrolli përmjet Dardanelet, si nga ana ekonomike, po njëkohësisht edhe për ambicin e tyre për të kontrolluar pikërisht edhe Stambollin edhe ish Konstantinopolin. Errori i madh, gabimi i madh strategjik i britanikëve ishte se fitoret që kishte kryer në periferinë e perandorisë do t'i merrte edhe në qendër të saj. Nuk kishin për llogaritur as shpirtin luftarak, as shpirtin nacionalist, sidomos të kohëve të fundit me turqit e ri, pikërisht në Turqinë që po përgatitej të merrte një drejtim tjetër. Kishte rënë perandoria, është e vërtet, por po ngrihej Turqia moderne, nacionaliste. Përdorimi i mënyrave më banale të luftës të llogoreve, luftës me bajoneta, ishte një nga krimet strategjike ushtarake e luajtur nga general të cilët nuk pyesnin se sa ushtar po vdisnin. Në qoftë se nga krau tjetër po mbronin vendin e tyre dhe ishte detyrë patriotike të vdisnin, turqit kanë vdekur brenda 4 orëve dhe 10.000 njerëz për mbrojtjen dhe për marrjen e dy kodrave. Por sulmuesit jo në vendin e tyre të vdesin 20.000 brenda një gjysmë dite dhe mos ta marrin ose ta marrin të alëshojë një kodër, kjo ishte një nga maskaradat strategjike më absurde që një vota pa përfituar asgjë, duke bërë gafat më të mëdha të një strategji e ushtarake cila nuk duhet pranonte më sulmin nga toka. Dështoi sulmi nga deti, bombardimi, u kuptua që nuk kemi të bëjmë me, u morë vendim që duhet vazhdojnë ekspedita, po themi, për të dalë me fitore, sepse kishin edhe atë që ne quajmë namuz, ju vitë e turp që të mbyllin me kaq pikrisht atë ekspedit e cila mendonte që do t'i jepte fund njëherë për gjithmonë edhe problemit turk, osman, otoman në afërsitë e Evropës. Një nga gjërat e tjera absolutisht e pastudiume ishte neveria dhe një lloj përçmimi që kishin
jo vetëm ushtrit, po dhe kancelerit britanike, franceze, në atë kohë, për Turqin. I konsideroni njerës primitiv dhe kishin harruar, sepse shumë për i tyre kishin baruar edhe akademi, jo vetëm Gjermane, Austriak, edhe që kishin edhe miq Gjermane, Austriak, por që kishin edhe regullë dhe disiplin, plus guxim ushtarak që në kohë të perandorisë. Pra ishte një mos llogaritje, një përshmim dhe nënshmim që me të vërtet pastaj shkaktoi atë humje të madhe të tyre, kryesisht në luftën e parë botërore, dhe një fitore fantastike të Turqisë së asaj kohe, po sidomos të boshtit, po themi, gjermano-austriak. Ata është e vërtet që humën luftën, por këtë fitore e patën fantastike, me një shpim shumë të madh, por që bëri jehon të jashtëzakonshme në botën e asaj kohe. Si ishte fitorja e Turqisë, e shtetit turk? Shtetit turk duke sikur ishte perandori, por në fakt perandoria kishte rënë. Sultani duke sikur ishte sultan, por tashmë po ngrihej ylli i jashtëzakonshëm dhe Gallipoli ose Çanakkalaja ndriçoi, i dha një overall fantastike generalit madh, trim të jashtëzakonshëm si Qemal Atatürk. Këtu nuk është historia që unë të trajtoj më mirë Gjon Turqit se sa perandorin, sidomos të Abdul Hamidit në raport me ne. Gjon Turqit janë treguar me ne shumë më të këqij se sa fundi i perandorisë, sidomos të Abdul Hamidit. Gjon Turqit kanë vrarë mijëra shqiptar vetëm për t'i çarmatosur. Edhe nuk i çarmatosën kurrë, asnjëherë. Kurse perandoria në fund të saj ju alejoi armën. Në fakt, Gjon Turqit ishin të ashpër sepse do të bënin atë shtetin e tyre modern, i cili ju binte në qafë edhe periferive, sidomos shqiptarëve. Mos harrojmë se ishte një raport shumë i keq edhe në 1913 me Gjon Turqin. Dhe mos harrojmë që pavarësisht se ishte perandoria, ato kishin zënë pika kyçe në ushtri dhe në ekonomi. Dhe fillon historia e rezistencës shqiptare, jo vetëm të zonave katolike, po sidomos zonave muslimane në Kosovë dhe në Shqipëri kundra një represioni i cili dukesh që ishte shtuar me ardhen e ideve të Gjon Turqit. Pra, nuk kam asnjë lloj respekti të jashtëzakonshëm të raportit shqiptar Gjon Turq. Absolutisht ishin edhe ata pushtues bile shumë më të egër se sa funi i perandorisë së Abdul Hamidit. Por çapo ndonte për Turqinë moderne. Pikërisht një person i iluminuar, një laik, fantastik i shtetit të ri turk, siç ishte Qemal Atatürk, më vonë Atatürk, baba i Turqisë, heq përfundimisht raportin që kishte perandoria me besimin, përkundrazi e nxjerr besimin jashtë në mënyrë po themi të ashpër, por njëkohësisht edhe definitive për kohën e tij. Dhe krijon atë që konsiderohet pastaj shteti nacional turk. Atë që nuk kishin kuptuar si britanikët me atë dëlbinë tyne që nuk shef edhe gjërat e vogla, apo shef vetëm të mëdha. Ju duket sikur ishte me të vërtet një kalim, parakalim i tyre me përballë njerëzve cilët kishin vetëm sentiment, po kishin një atë jashtëzakonshme kombëtare. Aty ka në luftën e Gallipolit ka vdekje burrash, trimash. Ishin shumë trima australianët edhe zelandezët. Po përballë tyre kishte trima turqi. Kanë vdekur duke luftuar me njëri tjetrin, sot respektohen sepse shteti turk ka lejuar në mënyrë shumë demokratike edhe e tepër morale që përkujtimi i të vdekurve aty mos të ketë më armiqësi. Edhe me të vërtetë aty janë lapidare që tregojnë ata që kanë luftuar dhe kanë vdekur kundra njëri tjetrit, por tash që duhen respektuar si heroj. Duhen respektuar si të vdekur, dhe kjo është një nga mrekullit që ka në kohën e sotme interpretimi i fakteve.
Pra kemin që me Gallipolin nisjen e një Turqie të re. Ishte një fitore e cila përfundimisht i dha me kuptu edhe botës, e sidomos botës perëndimore nënvlerësuese për një shtet ish perëndori që duhet të pas shumë kujdes, jashtëzakonisht kujdes kur shkon të luftosh me njerëz që janë vendosur për të mbrojtur vendin e tyre. Kishte nga ato që luftonin edhe për fe. Normalisht ishte drejta atyre, si luftojnë në perëndim edhe për pjesën e krishterimit, edhe në Turqi do të luftonin për betimin mbi islam dhe në mbrojtjet e islamit. Nuk ishte shumë e largët momenti për të kujtuar dikur ekspeditat e krishtarëve. Dhe kjo është e bukur se duke mos ditur se çfarë kanë shkruar në kohën e tyre, për trimërinë e atyre që kishin përballë, i nëmbletsojnë në kohën e Çarakalas, në kohën e asaj që konsideruan ekspedit shëtitore për mi një qytet fantastik që ishte Stambolli, ose për një gryk fantastike, për një vend fantastik si që ishte edhe, si që janë edhe Dardanelet. Ato janë edhe sot e kësa dite një moment strategjik, politik, që ndanë Evropën nga Azia, por që në përgjësi ka pjesën ekonomike, ka pjesën kulturore, ka pjesën e ndjesive patriotike të jashtëzakonshme. Çanakkalaja ose Gallipoli është një pjesë e madhe e historisë së luftës parë botërore, por që ka ndikuar edhe në krijimin e shtetit modern turk. Po kthehem ke shqiptarët në raport me dhënien e jetës të tyre, të atyre që shkuan vullnetar, por edhe të rekrutuar në luftën e Gallipolit, luftën e Dardanelëve. Ne e kemi edhe nëpër filma. Është e vërtet, shumë shqiptarë kanë qenë në luftën e Dardanelëve. Ishin sepse ishte perandoria turke, dikush ishte me bindje edhe për ta mbrojtur atë perandori, edhe njëkohësisht edhe fenë, por shumë kush ishte thirrur dhe kanë shkuar në përgjigje të dy fuqive të jashtëzakonshme, po sidomos njëra e cila ka efekt të jashtëzakonshëm pozitiv mbi shqiptarët, sidomos të Veriut edhe të Kosovës, i cili ishte perandoria austro-hungareze ose austriakët më mirë, armiqtë betuar të serbëve, dhe natyrisht shqiptarët do t'ju përgjigjeshin. Por dhe sidomos të në përgjigje të Kaiserit edhe të Gjermanisë. Ajo që dua të them unë është që shpeshherë historia mundohet në njërën anë, në anën tjetër të monopolizoj idenë. Në fakt, ne duhet jemi të qartë se kush ishte kontributi i shqiptarëve aty. Kam vdekur, është vërtet. Edhe kam vdekur kot edhe shqiptarë që vdiqin edhe tjerët. Por, dikush ju përgjigj një thirrje e cila ishte edhe e drejtë i përgjigjesh, dikush tjetër sepse donte akoma të mbronte edhe interesat, po njëkohësisht edhe atë lloj forme e cila ishte perandoria osmane, otomane në territoret shqiptare. Shikonte një rrezik tjetër eminent të madh, si rrezikun serb, rrezikun grek, rrezikun malazez, bulgar. Dhe sot këto llogari ne i bëjmë duke kollaj nga ekranet ose nga librat, por atëherë ishte një kohë jashtëzakonisht e vështirë, ishte një vit i jashtëzakonisht i vështirë si 1914-1915. Dhe ajo që dua të them është se shqiptarët me të vërtetë luftuan atje. Por ishte dashit luftonin shumë më tepër në territoret e tyre, të cilat ishin të dhunuara, të sulmuara, të mbrojtura, të kontrolluara sidomos nga fuqi edhe të mëdha, po edhe nga fqinjët tonë. Dhe kjo e bën pak të dyshueshme edhe këtë kontribut i cili me të vërtet mund të justifikohet jo kaq shumë për vdekjen e tyre se sa për formën edhe gjendjen historike të asaj kohe. Ndërkohë që në 1915, 14 dhe 15 Shqipëria ishte në hallë të jashtëzakonshëm të vetit. Dhe kontributi dhe vdekjet si pas meje, po dhe si pas historiografisë të drejtë, arsyeshme, ishte që duhet ishin më mirë
në vendin e tyre, në mbrojtjet vendit tyre. Është e kollajt flasim sot, historia nuk mund të rishkruhet, ajo një herë bëhet dhe pastaj mund ta rishkruash në mënyrat nga më të ndryshme, por atëre kur është bërë, duhet patjetër të kuptosh edhe kush ishte raporti i kohës, raporti njerëzor, shoqëror, politik i kohës. Përfundimi, betejë e Dardanelëve, lufta e madhe e Dardanelëve, Gallipoli, Çanakkaleja, ishte një luftë e fituar nga ato që kishin të drejtë. Dhe kjo duhet të thonë. Dhe e drejta ishte nga ana e popullit turk. Dhe jo nga ana e britanikëve dhe francezëve, të cilët menduan se mund t'i japin goditjen përfundimtare një perandorie e cila realisht kishte vdekur, por pa llogaritur se kishte lindur shtetin nacional turk. Dhe ky ishte gabimi më i madh i tyre, i cili në fund të fundit realitetin sot e përforcon akoma më qartë edhe më mirë. Dhe po t'i shtosh edhe pendesën pak a shumë për disa krijime të shteteve nga më të ndryshme, sidomos në atë që konsiderohet pjesë e Arabisë e Gjirit Persik, me një mendim i cili me të vërtet shumë prej atyre që kanë vu guvernatoriatet pendohen sot pse i kanë vendosur. Themi që strategjitë e saj kohë, politika e saj kohë, shpeshherë ka luajtur edhe në kurriz të popujve, ka luajtur edhe në kurriz të drejtësisë dhe padrejtësisë, por edhe të një lufte e cila ishte e pamshirshme për sa i përket vdekjeve. Të një lufte e cila edhe në pjesën e luftën e madhe, që luftën e parë botërore, ishte akoma me rezonanca primitive, ku ushtari nuk vlente më, ku miliona e miliona të vdekur ishin asgjë hiç për strategjitë e gjeneralëve, shpeshherë jo vetëm në errësirë të fakteve, por edhe të pa zot dhe të pa skrupuj, po njëkohësisht edhe të pa moralshëm në pikërisht trajtimin e ushtrisë, trajtimin e betejave, vëzhgimin ushtarak, përgatitjen ushtarake dhe arritjen deri në fund të përfundimit të luftrave. Ky ishte diskursi im për të famshmen betejë të Gallipolit, luftën e madhe të Dardanelëve, qëndresën e madhe në një anë të ushtrisë turke dhe popullit turk, në bashkëpunim patjetër me Gjermaninë dhe Austro-Hungarinë ose miqtë tyre të përjetshëm, dhe sulmuesit ose më mirë të themi aleancës midis Britanisë së Madhe, fuqisë detare të jashtëzakonshme deri në atë kohë, Francës, Rusisë me miqtë tyre australian, zelandez, neozelandez po themi, dhe indian. Unë i falenderoj që ndjekët për të dëgjuar narrativën time, por ishte edhe një detyrim për të sqaruar se çfarë ishte kjo betejë, çfarë solli, kush ishin viktimat e saj, kush ishin forcat në fush në këtë ekspeditë kaq të madhe e cila përfundoi në një kasapan, dhe realiteti historik sot.